Ndryshe nga viti kaluar, këtë vit qytetarët e Peshkopis po i marrin drut e zjarrit për dimrin me dy fishin e çmimit. Nëse vitin e kaluar, 1 metër kub drut zjarri merri me 3500 deri në 4000 lek, këtë vit çmimi ka shkuar deri në 7500 lek për metër kub. Qytetarët e Peshkopis shprehen se ata nuk lejohen nga policia dhe specialistët e pyjeve në bashkinë Dibër t'i marrin privatisht, pasi ka dhënë të drejtën një subjekti për tregtimin e druve të zjarrit. Dhe qytetarët shprehen se tek fusha e druve, 1 metër kub kushton deri në 75000 lekë të vjetra, duke e bërë çmimin të njëjtë me Tiranën. 75000 lekë në metër kub. Po vjet sa ka këtu? 35-40, nga dhe 2 fish. Po po, ka ke parko poshtë. Po të bashkisme në ta, 75000 lekë. Po me licencë, ato të licencëmin e me 75. 320 e 7000 lekë bëjnë qëta. Një këtu, që 7 paketat, 327, s'kimi, unë s'kse me kapi, vetë me gruaj jënë pension, ku ti marrë litru? Pa e në kërëndi se në përdori se kumë frekë, se e shkonë ati, unë marrë 100 pension në bëse 3 muj, marrë 117.000 lekë, e në 120 nuk e marrë, 24 vjetë e 6 muj kisha. Po së në përbaloj se pse do të me pagu dritat, në me pagu ujtin. Këto unë shqem të e marrë vesh për vetën time, shkova në mhim për 66 vjeç, më bëse 3 muj, shumë ka bëva ka e dronin të bëhet 327.000 lek, për ku ti marrë unë a bëhë? Por ndryshe nga qytetarët, administratori subjektit që ka të drejtën e tregtimit të druve të zjarrit, Sali Vrenezi, thotë se 1 metër sterë e tregton me 5300 lek të rinj dhe jo sa thonë qytetarët me 7500 lek të rinj. Vrenezi tregon se lëndën ndrusore e siguron në librazh dhe transporti deri në Peshkopi kushton shumë. 50.000 lek. Shkon kubiku druve. Hazër i kanë. Shteti i ka popullit hazër. Direkt për sop. Çe ku e kanë këtu e kanë letra? Shkon IFA, këto e në librasht, e me 25.000. Në të vinë, kush dhe të shafe, që se nuk shkon 25.000 kosta me këtë nafë si janë ngrajtën e me këtë shpenzime si janë, shkon 50. O më të shafe, 52-3.000 lek, me roqë mi të moj, me mbajt biznesin kam. Në ma lirë bëhë druni, po të shkën bëjmë pastrimë, të apin le pastrimë është mali le gjënë është, ullit shmimi. Po të majhë druni librasht, të kalin Elbasan, Durs, Miljot, të vinë për Shkopi. Në ta gjënë e shteti veca, bëhët, onë su një apë zidhje. Onë më të eshet, edhe 1.000 lek të vjetra nuk fitoj në metër, ta din e poplit i bronë si një shumë mërë, që nuk i fitoj në 1.000 lek të vjetra. Vetë të mbaj biznesin në kam, mbaj taksat, tatimet e gjëjet. Nuk fitoj kur gjë. Në të vinë e shteti vetë, që kemi me IF që ko IFA? Që kemi ti majmë që ku i marë? Të kale, thash, librashdin, i marë hotolisht librashdin, të kale librashdin, të kale dursin, dhe del miljot, të vi. Drunit dhe ullit ma mbra, po kështë bëhet rrugë e kombit, dhe ullit pak, ah rrugë arbit. Sëtë nuk kemi shtibej. Mundë se i ka atë ullit, po të majnë mu pak ekspert ka bashkia për pijet, ka mundë si të ullit, se punet 30 vjetë në pije. Shumë bashki kanë kryuar ndërmarit e prodhimit të druve të zjarit, me të cilat furnizojnë institucionin shtetërore dhe qytetarët, por bashkia Dibër ka zgjedhur që këtë t'ju e japë të tretëve.